Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Të gjithë ju motra kudo që jeni. Si ditë të shtune, vendosa që me ju të ndoj një recetë të gjivrekave. Besoj se shumica nga ju jeni në shtëpi, pasi sot është vikend, nuk është ditë pune dhe keni kohë për të gatuar për familje. Do përgatis gjivreka të holluara, të cilat ndohen flet-flet, përgatitja shumë shpejt e thjesht. Me pak përbërës besoj se ja vler mi provu. Filloj me përgaditjen kështu në një enë më të madhe, i hedhim 3 lugë gjele me sheqer. Sheqerin e shtoj për arsye që të aktivizohet maja e bukës më lehtë. Një lugë gjele me maja të bukës, ku në kam pluhur ju mund të përdoni dhe të freskët, qofse përdorni të freskët, atëherë një 4 ore 40 gramshme është e mjaftueshëm dhe ja shtojmë 400 ml me qumsht të vakët, asesi nuk guxon që qumshti të jetë i nxehtë pasi që do e prish majën e bukës, kështu i vakët dhe sheqeri bashkë do e aktivizojnë më lehtë majën e bukës e përzim pak. Soj masi i shtojmë kështu një gotë të çajit apo një gotë 110 ml sheme vaj. Përgatitja është shumë e thjeshtë dhe fiton një gjevreka flet-flet, gjevreka cilët ndohen flet-flet shumë të sheshëm, pra shumë leti përgatitni. Me një brum fitoni 9 sobë gjevrek nga kjo mos, gjohë se doni që të përgatitni më shumë, atëherë vetëm se dy fishoni mosat. Shtojmë një lukë të gjelës me udhëll, udhëlla i bën më të shkrefta. Dhe dy vezna nevojitën për përgatitjen e këtyre gjevrekave, mirë po të njërën të verë të vezës e largojmë dhe lojmë që t'i lijim sipër. Shtojmë. E përzi mirë masën. Për formimin e brumit në nevojitët mill. Në fillim hedhim një pjesë të millit. Masat millit asnjëherë nuk mund të tregohen fikse, dikun 700-750 gram. Gjithashtu në nevojitët dhe një lugë gjele me krep. E përzim në fillim kështu me telt kuzhinës. Gjeri sa të mundemi, sa të është masa e lëngshme dhe më pas brumin do fillojmë që ta punojmë me dorë. Pra millin e shtojmë gradualisht, asnjëherë nuk mund ta shtojmë të tërë, për arsye që nuk mund t'i di masat fikse, pra duhet që të del një brum si i qifleve, si i bukës, në atë rashësi. Tash do ja hedhim një pjesë tjetër të millit dhe do fillojmë që brumin ta punojmë me dorë. Pra brumi duhet që ta punojmë me dorë gjatë, gjeri sa brumi tërsisht largohet nga dora, sepse në këtë mënyrë do dalin gjevrekat më të mirë. Shtoj mill përsëri. Vetëm se ka filluar që të trashet masa. Kemi punuar mirë brumin, si që shifni. Atëherë, ja pra është lëndar plotësish brumin nga dora, e lim pak shtu sipër me pak vaj. Rollën nga pjesët ansore, vetëm se me pak vaj. Dhe enën ku ndodhët brumin mbulojmë shtu, dhe lojmë që brumit pushoj në ambient dhome, temperatur dhome do me thënë për një orë, që masa dyfishohet më mirë. Brumi ka pushu mjaftushëm, si që shifni, masa është dyfishuar taman atë sa duhet, e largojmë tash brumin nga ena dhe e kalojmë në tavolinën e punës. Është bërë një brum shumë i mirë, si që shifet, sepse ka pushu mjaftushëm. E por në fillim tavolinën e punës hedhë mill dhe e kalojmë brumin.
brumin e punojm pak, i japim një fund të rumbullakët dhe filloj që ta hapim me anë të shkupit për gatim. Pra këto gjuvreka janë gjuvreka të holluar, të cilën ndohën flet-flet për gatitja, siç e shihni, shumë e thjesht, e shpejt, ja vlen, bëhen shumë të shishme. E hapim në një masi dikon rreth 50 cm, duke hedhur mill sa herë që të ka nevojë. Pra munduhemi që ta bëjmë hapjen me trashësimin. Kemi hapur dhe brumin në masi dikon rreth 50 cm. Harrova që të them se gjatë hapjes munduhemi që ta bëjmë hapjen në formë të një katrore, siç është dhe tash, dhe petën e hapur e li me margarin o apo gjalp të shkrirë në temperaturë dhome. Unë kështu do e bëj me margarin, i cili është për lirje të bukës, pra nuk ka nevoj që të li me gjalp. Pra temperaturë dhome, kjo është e gatshme, do ta keni më lehtë, dhe kështu gjalpin më anë të një thike e përhapim në për të gjithë si për faqen. Pra gjalpin apo margarinin, unë në këtë rast jam duke përdor margarin, e përhapim kështu, i ndimon që t'i bëj gjevrekt të dohen flet-flet. Pra gjevrekt në katmer do i them ndryshe, sepse do bëhen kate-kate, kështu kur ta palosim tash petën e hapur, i lim dikun rreth 60-70 gram me margarin apo gjallë, në varët se shka përdorni. Mundën edhe margarin, si që jam duke përdorun, shumë mirë do dalin. Dhe bëjmë palosjen e parë nga një raon, pra e bëjmë në formën e një dritë kanqe. Pastaj palosjen e dytë nga ana tjetër, dhe kështu tek palosja e dytë përsëri e li me margarin. E përhapim kështu me anë thikës. Ndohemi çdo cep të bëjmë me margarin. Dhe e palosim përsëri, profitojmë një dretë kanç në një masi më të vogël, dhe kështu pak më anë të duarve e zgjanoj drejt kanqit. Dhe petën e hapur e mbulojmë kështu me një kese najloni dhe lajmë që të pushoj dikon për 25 minuta që përsëri të difyshohet masa. Brumin e kam lënë të pushoj 25 minuta. Atëherë fillojna me hapjen, mirë po në fillim kështu do e hapi pak me duar dhe do i bashkoj këto petat e paluara, pjesët e paluara, si ti themi, kthejmë nga ana tjetër dhe kështu pak e hapi me duar, pak me anë të shkopit për gatim, përsëri e bëjmë në formë katrore. Pra përgatitja si që shihni është shumë e thjesht dhe në fund fiton një gjevrek tepër tepër të mira për mëngjese, kur keni mysafir. Vërtet ja vlen mi provu. Besoj se kam hapur brumin mjaftueshëm. Dhe me një anë të një thike picash, filloj që të bëjnë ndarjen nga ki brum, pra duhet që të nxerrim 9 gjevreka. Është aq e mjaftueshme masat që i kam hedhur për 9 gjevreka. Qofse përgatitni më shumë, shtoni masat, i bëni 2 bruma dhe kështu e ndajmë brumin në pjesë kështu në forma të drejta.
Kemi bërë vendorjën e brumit, atëherë marim se cilën pjesë dhe fillojmë që ta rrokullisim kështu. Në njërën anë, kështu, nga anat e kundër ta e rrokullisim. Dhe bëhet një formë dredhake dhe kështu e bashkojmë në fund dhe i vendosim në tepsi. Në fillim do i rrokullisim të gjitha dhe më pas brumit. Këto gjevrekët do i rendisim në tepsi, e po do i rrokullisim gjitha pjesët dhe më pas i vendosim në tepsi. Kështu do e keni më lehtë e veproni. Bashkoj, ja pra si dalin, shumë të mira. Dhe në mënyrë të njëjtë vazhdoj me gjithë brumin. Ju kemi dhënë formën gjithë gjevrekave, atëherë i rendisim kështu në tepsi. Pra, në copë janë mjaftushëm të renditen në një tepsi si kjo, tepsi e furrës elektrike. Shë mjaftushëm, sa të mundemi japim formën që mos të prishet. Dhe kështu të gjitha i vendosim në tepsi. Dhe tepsien ku i kam vendosur gevrekat, e mbuloj kështu me një kese najloni dhe lëm përsëri që të pushoj për 10 minuta, njëkohësisht do e nxej dhe furrën. Pasi gevrekat kanë pushuar mjaftueshëm, ja hekim kesen e najlonit dhe marrim të verdhën e vezë që e ndaltëm në fillim dhe fillojmë që t'i lyjmë kështu nga pjesa sipërme. Gjatë pjekjes ju jipet një ngjyrë shumë e mirë nga verdha e vezës e kështu në mënyrë të njëjtë lim gjithë gjevrekët nga pjesa e sipërme. Dhe gjevrekat janë gati për pjekje. Gjevrekat i pjekim temperaturë 220 gradë për 20 minuta. Gjevrekti kemi largu nga furra, ka një aromë shumë të sheshme, i mbuloj me një pecet kuzhine, i lojmë pak që të ftohen dhe janë gati për konsumim. Gjevrekat janë ftohur pak, ta largojmë dhe një dhe ta shifni se si kanë dalur, ja pra ndohën flet, ka një aromë shumë të mirë, besoj se dhe shia s'ka për mi u mungu, mund t'i konsumoni për mëngjese, dreka, varët se si doni, kjo është mënyra se si përgadis unë gjevrek të hulluar dhe që ndohën flet. Gjithë ju motra që i provoni dhe i gatuani, ju bëfshin mirë, kurse ju motra që ndoni ku për videot e mija, jepni komente të bukura, ju falinderit, mirë mbeqi, nga se ofra shqiptare, gjeri në recetën e radhës.